Vlora po përgatitet të mirëpres festat e nëntorit dhe muajin e gëzueshëm të dhjetorit me një atmosferë të veçantë. Në qytetin bregdetar ka nisur tashmë punimet për vendosjen e dekorit zbukurues, i cili po instalohet fillimisht përgjatë Lungomares, një nga zonat më të frekuentuara, por mësohet se do të shtrihet në të gjitha lagjet dhe rrugët kryesore të qytetit. Dekorimet do të jenë gati për festat e nëntorit, veçanërisht për 113 dhjetorin e shpalljes së pavarësisë, ku Vlora pritet të jetë sërish epicendra e të gjithë shqiptarëve ashtu si çdo vit. Simbolet kombëtare, dritat dhe elementët zbukurues do të krijojnë një atmosferë madhështore që do të pasohet më vonë me një pasurim të mëtejshëm të dekorit për festat e fundvitit. Përveç dekorimit, Bashkia e Vlorës ka nisur dhe nismën simbolike, një shtëpi një flamur që fton qytetarët të vendosin flamurin kuqezi në dritaret dhe balkonet e tyre, duke kthyer qytetin në një mozaik krenarie kombëtare. Rrugët kryesore po mbushen gjithashtu me flamuj të mëdhenj kombëtar, ndërsa përgatitjet për ceremonit festive të 28 dhe 29 nëntorit janë në fazat përfundimtare. Kështu Vlora, qyteti i pavarësisë, po vishet me ngjyrat kuqezi për të mirëpritur vizitorët nga mbar trevat shqiptare në një atmosferë që pritet të kulmojë me aktivitete kulturore, koncerte dhe festime që do të zgjasin deri në fund të dhjetorit.